Përshëndetje të gjithëve nga Albania Metal Detectors. Për gjithë ju që jeni fillestar në metal detecting, do ju sugjeroj tre modelet më të përshtatshme për ju. Modeli i parë, Vanquish 340 nga firma Minelab. Është një detektor i cili ka tre programe kërkimi, gjithashtu punon me multifrekuencë dhe bën atë të përshtatshëm për çdo lloj metali që ju doni të kërkoni. Siç mund të kërkoni në plazh, në mal, në fushë, nuk ka asnjë lloj problemi. Vjen me diskun 10 inch, gjithashtu detektori shoqërohet me pinpointer Profind 15 dhuratë nga Albania Metal Detectors. Modeli i dytë që ne do ju sugjerojmë është modeli Xterra Pro nga firma Minelab, një detektor i cili është komplet kundra ujit, vjen me frekuenca të ndara 5, 10 dhe 15 kHz, gjithashtu edhe në terrenet e plazhit përdoret me 8 kHz, është programi i rregulluar dhe detektori shoqërohet me diskun 12 inch dhe Profind 40 dhuratë nga Albania Metal Detectors. Të dy modelet e tjera, modeli Quest X5 edhe Quest X10, janë dy detektorë të cilët janë të përshtatshme për ju që jeni fillestar. Për më shumë informacion dhe porosi, kontaktoni me ata në telefonin dhe mirëpresim në dyqan. Faleminderit për besimin.